medaljet e muzeumit të Kur'anit, nga gjëra që mos e shumë të vërsuar mes shumë gjërave të zërë, naturisht njëve se besimtar në këzaj, veçanti kur është në pyetje shërbimi Kur'anit, është edhe mundësia që si cilë vizitor në këtë muzeum, të blejë një Kur'an me tollat e veta me një shumë simbolike, dhe atë Kur'an të alen në vakëf në xhamin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që gjithë vizitor të mundën të shfrytëzojnë atë Kur'an dhe të lexojnë nga ai Kur'an. Një shumë dhe mundësi jashtëzakonisht e mirë, çdo besimtar që vije këtu që të ketë një gjurmë të vetën në xhamin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të alen vakëf për nonën, të alen vakëf për babën, të alen vakëf për bashkëshortën e vet, të alen vakëf për të afërmit që i dha, do të me një shumë simbolike dhe emri i tij të shënohet deri ditën e gjykimit si një pavarës i cili ka bërë bamirësinë në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një shans dhe mundësi shumë e madhe që një besimtar të fiton shpërblime jashtëzakonisht të me një shumë simbolike. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dhe sikur që përmenda se ku ka mundësi që besimtarët të blejë Kur'anin dhe të lënë vakëf në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për vete, për të dashurit e vet. Dhe në fund natyrisht fjalën duhet me bashkangjit vetë. Por vendosa që xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i lë vakëf 6 orë rasë të të zënë gjithë vizitorët në dalën ban bota. Dhe do të shkojë ato fitalo për nonën, fitalo për babën, fitalo për bashkëshortën, fitalo për vetë, për gjishtë të temë dhe për papë gjishtë të temë. Allahu më afu në gjithë dhe të mënur gjithë dhe, në shtu besim të arë e ko fjallës e bashkan gjithë dhe ikrës. Habibi Kerim,